Më 22 nëntor të vitit 1908, në qytetin jugor të manastirit në Maqedoninë e Veriut, alfabeti I gjuhës shqipe mori formën përfundimtare. Dita e alfabetit që njohet si një festë zyrtare për shqiptarët në vendin fqinj, rrjedhimisht shoqërohet me aktivitete të posaçme. Kryeministri Zoran Zaev përmes rrjeteve sociale u shpreh se kremtimi I vlerave kulturore, ngjarjeve dhe traditave të gjitha bashkësive, përfshirë edhe atë shqiptare, janë thelbi një shoqërie multikulturore. Të festojmë dhe nderojmë diversitetin etnik dhe gjuhësor të shoqërisë sonë si avantazhin ton, si thesari ynë I përbashkët, shtoi Zaev në reagimin e tij.